Përshëndetje përsëri nga jugu. Ndodhem në Dhërmi. Ndryshe ndoshta nga fundjava që kaloi, që e keni vënë re që nuk ka pasur një vlog, kam lëvizur shumë pak, duhet të thënë se ka qenë dhe koha e zgjedhjeve. Tani ndodhem në Dhërmi. Sot është dita që do shijoj pjesën e plazhit. Nuk është diell shumë I madh, por temperaturat realisht janë shumë të larta. Tani që po flasim, shënojnë diku te 29 gradë. Kështu që mund të vini, të laheni. Dhe që janë I gjithë pjesën e bregdetit që është mrekullueshme. Edhe pse shumë hotele janë akoma duke u bërë gati për sezonin, ka shumë që janë akoma të hapura. Unë këtë fundjavë kam zgjedhur të akomodohen tek Nonas Boutique Hotel. Është rruga kryesore e cila të çon për në Dhërmi dhe ndodhet diku te 500 deri në 600 metra para kthesës që zbret poshtë në Dhërmi. Gjithsesi është fiks që t'ju orientoj, është direkt hoteli I parë tek karburant Alpet. Ja. Dhe ai është hoteli. Ka një pishinë që do të thotë që përveç detit mund të shijoni edhe pjesën e pishinës, dhe është shumë e bukur. Kjo është qendra e cila dhe kjo po rregullohet, dhe është interesante sepse si gjithmonë një anë është mali dhe nga ana tjetër ndodhet deti. Atëherë, nesër do bëj aktivitet sportiv dhe do ju tregoj një shteg shumë interesant I cili lidh Dhërmiun dhe Gjipen. Por këtë do ta bëjmë nesër hiking. Ndërkohë që ditën e parë kur të vini të shtunën mund të shijoni detin, të dielën mund të bëni edhe pak ecje në mal, por gjithsesi do na zbresi përsëri poshtë në det. Kështu që keni akoma mundësi të laheni dhe të shijoni pjesën e detit. Unë, si që thash, të shijoj pjesën e hotelit, pjesën e detit, dhe pastaj të shijemi nesër. Kjo është dita ime e dytë në Dhërmi. Jam zgjuar, kam konsumuar mëngjesin, tani jam bërë gati për të bërë hiking. Është shumë interesante sepse ka një shteg I cili nga Dhërmiu, këtu ku jam tani, të nxjerr direkte në Gjipe. Ky është shtegu që të bëj sot. Nuk është se mund ta bëni vetëm ju që të cilët keni shumë dëshirë të ecni në mal ose të bëni aktivitet sportiv, por mund të bëhet nga të gjithë ato persona të cilët duan të veçohen nga pjesa tjetër e detit dhe duan të jenë më vetëm, të kenë më shumë ndoshta privatësi ose të shijojnë pjesën e bregdetit në mënyrën e vet. Dhe për këtë arsye, lart kur të bëj komplet shtegun dhe kur të shkoj deri tek manastiri, nga manastiri mund të prisni poshtë dhe janë disa gjyre shumë të bukura kur mund bëni edhe plazh. Se si do jeti gjithë shtegu, a mund bëhet nga të gjitha, mund të merrni gjëra me vete për të bërë dhe plazh në këto gjyre të tjera, do t'i zbuloj dhe vet kur të filloj të bëj shtegun. Kështu që tani po nisem. Ndodhem në rëndësi të shtegut dhe si që shifni ka sinjalistik alpine dhe kjo është shumë e domosdoshme duke qenë se qenë ka shteg I cili shikoni si është I gjithi në pyll. Kjo është brendësia dhe
një nga gjërat e cilat duhet ta keni patjetër dhe un po mundohem ta kërkoj tani dhe të gjej, është një shkap. Temperaturat janë shumë të larta, kështu që nuk është se e vëj në diskutim që mund të ketë edhe gjarprinj. Por kjo nuk do të thotë që s'duhet ta bëni si shteg, sepse ju ja kam thënë dhe pak më përpara, mjafton të keni një shkop me vete dhe është okay çdo gjë, sepse zakonisht ato e ndjejnë dridhjen e tokës dhe largohen direkt nga shtegu. Përballë keni gjatë kohës, më falni, keni gjatë kohës pamjen e mrekullueshme të detit që ju shoqëron dhe një gjë shumë e bukur e shumë interesante është që përgjatë gjithë shtegut mund të mblidhni rigon, sherebel, çaj mali, shafran. Është gjithë shtegu plot e përplot, kështu që është shumë interesante kjo pjesa që ju mund të shkoni për të bërë plazh diku tjetër dhe rrugës të mbushni çantën me mbim medicinale, por edhe jo vetëm. Shtegu është shumë i dukshëm. Kjo është gjurma. Kështu që është pastër, vetëm sepse ka shumë ferra ansare. Kjo është edhe bima e shafranit. Ky është ai pistili i verdh i cili mblidhet dhe përdoret. Zakonisht e përdorim në gatim dhe këtu mund ta gjeni të pastër në natyrë. Sapo kam arritur në fund të itinerarit. Faktikisht është një itinerar shumë i shkurtër për të gjithë ju të cilët doni ta vazhdoni. Shtegu është shumë i dukshëm, edhe vazhdon edhe më tej për të gjithë ju që doni të shkoni në gjipe ose tek manastiri ose tek plazhi poshtë, mund të vazhdoni komplet pjesën tjetër të shtegut. Po duke qenë se un kam vizituar të dyja këto, si te manastiri dhe tek pjesa e plazhit të gjipes, po ndërpres itinerarin deri këtu dhe do zbres përsëri po të njëjtin shteg kur do zgjedh bëj edhe plazh, duke qenë se edhe koha sot u hap edhe temperaturat realisht janë larta, deri tani mund të jenë 27 ose 29 gradë. Kështu që është koha perfekte për të shijuar edhe plazhin. Nga këtu që shikoj, siç e shikoni edhe vetëm ai sa duket nga GoPro-ja, janë shumë pak njerëz, por që edhe via bregdetare është njerëz që kanë zgjedhur të lahen, edhe të shijojnë rrezet e diellit që nuk janë shumë të forta, por janë perfekte për një ditë në Dhërmi. Kështu që unë me kaq po e ndërpres dhe shihemi poshtë në shteg. Shtegu që kam zbritur dhe panorama e fotove që edhe videove që do shikonin tani, ndërkohë që ky është i gjithë përkteti i Dhërmiut, edhe siç e shikoni, ka plot njerëz të cilët kanë zgjedhur të pushojnë këtë fundjavë. Në dy fakte pse është, duke qenë se keni parë herët e tjera që është çdo gjë pa shumë njerëz, është sepse temperaturat janë realisht shumë të larta, por edhe fakti i pashkëve që janë edhe pushimet. Unë tani do shijoj gjithë pjesën e bregdetit dhe më pas do ju tregoj edhe dy shtigje interesante për të gjithë ato që janë të apasionuar pas biçikletës, por edhe për të bërë hiking përveç shtegut që ju nxjerr nga Dhërmiu në Gjipe, që ju thash pak edhe më përpara. Ky është edhe shtegu tjetër i cili thash pak më përpara që do t'ju tregoja.
Quhet ndryshe shtegu i Mullinjve, është si pedonale shumë e vogël, është shteg shumë i bukur. Unë kam bër edhe tek një vlog tjetër, kur gjithë ju që i keni ndjekur të gjitha vlogjet, është realisht shumë interesant. Ne jemi këtu dhe ju mund dishti komplet gjithë itinerarin, keni shesh pushimi, keni pjesën e pikës panoramike, prap shesh pushimi, dhe e gjithë kjo shtegu ju qonë tek burimi lartë tek rruga. Dhe besoj se burimin e njohim të gjithë, cili ndodhet lartë, ju shpërë edhe një shesh pushim tjetër, ku mund shijohet e gjithë pjesa e detin, ndërkohë që lartë është komplet fshati i Dhërmiut të Vjetër. Këto janë disa pika të cilat mund t'i vizitoni në Dhërmi, ndoshta një pasdite për të parë perëndimin, ose ndoshta edhe jo vetëm për të ndëjtur në det, por edhe për të bërë pak ecje. Ndoshta herët në mëngjes mund t'a përdorni edhe për trail running, të gjithë ato që dëshirojnë shumë të bëjnë vrap, ato që kanë qejf të bëjnë biçiklet në mal, por edhe ato që duan thjesht të ecin edhe mos të rrinë vetëm tek pjesa e detit. Pak a shumë këto janë gjërat të cilat mund të bëhen në Dhërmi. Unë e kam prekur pak a shumë këtë zonë edhe tek vlogjet e tjera, duke përmendur disa nga fshatrat turistik që mund të vizitohen, siç është ai Vunoi i Vjetër, Dhërmiu i Vjetër, lart në fshat, kishat, po ka akoma shumë gjëra që do t'ju tregoj edhe tek vlogjet e tjera. Unë tani po shkoj tek Nona's Boutique Hotel, ku është edhe hoteli që do akomoduar këtë fundjavë, e gati do ju tregoj se sa e bukur është pamja. Kjo është edhe Nona's Boutique Hotel, pishina e cila ju thash që dje mund të freskoni për gjithë ato që s'duan të zbresin në det. Janë hyrje të thjeshta, por që janë të rrahshme për ju që jeni familjar ose edhe për shoqëri, por edhe për çifte. Kishte dhoma të ndryshme të cilat ju mund të zgjedhni. Mund të qëndroni në krijen e palmave tek pishina ose mund të zbresni edhe poshtë në det. Gjërat që mund të bëni në Dhërmi, pak a shumë ja shpjegova edhe dje, por edhe sot. Ditën e parë mund të shijoni pjesën e detit, mund të vizitoni fshatin e Dhërmiut të Vjetër. Nga ana tjetër, sot mund të bëni dy shtigje, ato të cilin ju nxjerr nga Dhërmiu në qytet, tek pjesa e parkingut, aty mund të zbrisni për qytet për të bërë plazh. Por në Seloni, gjithashtu është shtegu i Ullinjve që të zbret nga plazhi i Dhërmiut deri tek burimi i ujit lart që ndodhet në rrugën kryesore. Është një shteg tjetër i cili të çon tek kisha e Shën Mëris. Dhe pasi të bëni gjitha këto aktivitete dhe të keni shijuar edhe breakdate-in, mundi dhe të pushoni tek Nona's Boutique Hotel. Ky ishte edhe vlogu im i kësa hera. Ishte pak i shkurtër me disa itinerare të shkurtra, ndoshta me rritjen e temperaturave, po e shijojm akoma më shumë edhe unë pjesën e detit, kështu që zgjodha të bëja plazh. Duhet të bëni kujdes sepse temperatura realisht janë të larta, duhet të ruheni, të merrni gjithmonë krem dielli me vete edhe për trupin. Unë uroj shumë që t'ju ketë pëlqyer vlogu i kësaj here. Ndodhem përsëri në jug, vazhdojmë përsëri të promovojmë hotelat dhe çfarë mund të bëni tjetër në jug. Kështu që kjo do jetë e gjithë kjo periudha. Unë uroj shumë t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni subscribe dhe shihemi tek vlogjet e tjera. Nga Dhërmiu po ju them mirëpafshim edhe këtë herë.